Thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam, dhe njeriu vazhdon dhe gënjen, përpiqet gënjej, thot derisa shkruhet tek Zoti si mashtrues dhe gënjeshtar. Imagjinoje Zot na fal, kur një njeriu gjithmonë gënjen, vetëm gënjen, Allah na ruaj, ai tek Zoti shënohet gënjeshtar. Imagjinoje ti thush i personit që ai mund të jetë, ti thush para të gjithëve, o mashtrues o gënjeshtar, i vjen mirë? Patjetër që si vjen mirë. Imagjinoje tek Zoti xhelaluhu të shënohesh nëse je për atyre të shënohesh se ti je mashtrues dhe gënjeshtar. Këto fjalë që profeti Ali sallallahu alajhi wasallam i thot jo për kafirat, cilët nuk besojnë Zot, jo. I thot për muslimanëve të cilët janë brenda komunitetit ton. Ti si musliman nuk duhet gënjesh. Ti si musliman nuk duhet mashtrosh. Nëse vazhdon dhe mashtron ti tek Zoti do shënohesh dhe do të regjistrohesh si mashtrues. Po çe mashtrues nuk hyn xhenet. Sepse bin desh me besimin. Nëse je mashtrues dhe gënjeshtar, je hipokrit. Pra le thot profeti Ali sallallahu alajhi wasallam katër gjëra nëse personi i ka, është hipokrit i pastër. Njëri prej tyre është kur flet gënjen. Kur të flasësh gënjen, thot një nga dietarët, thot dy gjëra nuk bashkohen kur ke karakterin njeriu. Njëri që është serios me karakter të lartë dhe gënjeshtar, nuk puqen këto dy. O je me karakter dhe serios, o je gënjeshtar mashtrues. Dy gjëra janë. Nuk puqen këto dyja, edhe me karakter dhe serios, këtë matan dhe mashtron gënjen, nuk funksionon, nuk puqen tek i njëri këto dy gjëra. Prandaj vëllezër, hadithet cilët kanë ardhur shumë për këtë çështje janë argumentet cilët kanë ardhur për këtë çështje janë të shumta dhe profeti Ali sallallahu alaihi wasallam na ka tërhequr vërejtin që besimtari të jetë i sakt, të jetë i vërtet, të jetë i sinqert dhe të jetë besnik në ato fjalët dhe veprat që i bën.